Bashkia e Tiranës ka vendosur se të gjitha baret, restorantet apo çdo subjekt tjetër i cili ka zënë një hapësirë publike duhet të aplikojnë përpara bashkisë për të marrë një leje. Përveç se do të paguhet taks për zënien e hapësirave publike në Tiranë, bashkia ka vendosur që çdo biznes duhet të marrë një leje të veçantë. Të gjitha baret, restorantet apo çdo subjekt tjetër që ka zënë një hapësirë publike duhet të aplikojnë pranë bashkisë së Tiranës për leje. Bashkia ka propozuar Këshillit Bashkiak që të miratojë projekt vendimin e ri që detyron bizneset dhe qytetarët të zënë hapësirat publike, duhet të marrin paraprakisht leje. Çdo subjekt i cili është i interesuar për të shfrytzuar hapësirat publike për zhvillimin e aktivitetit, duhet të paraqesë në bashki kërkesën për të marrë leje. Ndërkohë, pas incidenteve të fundit mes policisë bashkiake dhe shitësve në rrugë, bashkia ka ofruar një zgjidhje për ambulatorët. Të gjithë shitësit ambulator do të grumbullohen në tregje të lëvizshme ose të vendosen të gjithë në një vend. Sipas bashkisë, me treg të lëvizshëm bëhet fjalë për shitjet që do të grumbullohen në vende të caktuara, aty ku ka aktivitete dhe më pas do t'i çmontojnë pajisjet. Ndërsa një pjesë tjetër mund të sjellin që të shesin në një vend të caktuar. Të gjithë ambulatorët duhet të marrin leje për shitje në ambientet publike në kryeqytet. Lejet do të jenë me afat 3 muaj deri në 1 vit me të drejtë rinovimi. Gjithashtu bashkia ka vendosur të jap leje edhe për kinkalerit të cilat do të shesin gazeta, revista, por edhe pije cigare të tjerë. Kohët e fundit në Tiranë janë vendosur disa nga këto kinkaleri, të cilat janë multifunksionale dhe leja për to do të ketë një afat 5 vjeçar. Të gjitha bizneset, ambulatorët apo çdo subjekt tjetër që shkel kushtet e vendosura nga bashkia, do të gjobitet me 20.000 lekë, si dhe do të pezullohet leja.